Paratíton, Daniel Simjar, Secundo Natalio. Për momentin s'kemi paratitje në dritim. Edhe qaj është për momentin. Sa jeni të kanë qënë nga angazhimi i policisë në lidhe me rastin në shtukin i Zalitur? Po, me angazhimin e policisë jemi shumë pak të nashë në dritim. Se edhe ato, si mas donëve aty në janë të kufizume do me punën e tinë vesë mund me punu, janë da sektore ndryshme ka dhe atje. Po që ato që hullumtojnë në dritim, për angazhimin e tjenëve jam shumë pak i knaqër se s'kan arrit asë një rezultat dhe një deri momentin e sotit. Kjo është institucioni për të zhdukur. Unë pra edhe e kumë paraqit rastin edhe të institucioni për dhunë. Po dhe atje s'kan marrë masa që një muj e sa në më thonë, Lënda ekziston, numëri dosjes është i Lëndës që i këmë paraqit edhe atje. Edhe atje su marrë asë një hapë për këtë drejtim. Si për përjeton familja dhe familje që duke në tjo? Po, në gjë, kjo nuk përshkuat se gjithë kush duke me pas në likurën e vetë që me mujtë me dhanë atë përgjithje, të bodhë randë, sidomos edhe për neje për prindit, për familjen tjetër, sidomos për bashkëshorten, vajzat e Arbenit, vllau, motra, fare fisi, dasha mirët. Për një periudhë është shumë e randë, se krejtë kjo punë është si në angë, si në mjegullë, kur s'ka detaje, s'ka rezultate, si në basë normave që egzistojnë rranësh. A ka pasë ndrojnë ndonjë përgjigje ndaj apelit tuaj për të ndihmuar që të gjeni djalin tuaj? Përgjigje ka pasë, jemi të punu, po janë të punu, ato gati pritit e sparë, si kanë fillu, jemi të punu, dhe që ati kanë metë, jemi të punu. Në më dhanë, s'kemi diçka nëj pasqyre qartë në drejtim të punës, edhe që ajo ka metë që ati ku ka fillu dhe që ati ka metë situatë. Para se të zhduket, a ka shfaqur ndonjë shenjë që mund të ketë probleme apo kërcënime? Nuk ka pasha si, dhe se gjithë që a kemi ndasë bashku për kërcënime, për probleme, nuk ka pasha dhe nuk ka koni i problemeve që një dorë probleme gjithë kanin. Më thënë, ako një kufizume dhe akon edhe i matën, akon shumë i kanë shumë për natyres, me gjithë kanë i ka komuniku, ajo është, që ka pas kërsnime, ka pas në i telashe, qatë ko absurd është. Nesër do të mbajtë protest para kuvendit, në lidhje me rastet për zhdukjen e personat, a mund nga të regoni në sara të mbajtë? Ajo do të mbajtë ora 16, pe 16 dhe në orë 18 në matët të pjohë. Edhe është i mesar gjithë kush kush ka ko në bashkan gjithët në protest, është protest jashtë kuadrave tjera që ka egzistojnë, kjo është protest që du të mu bashkan gjithë gjithë kush, qa që e shë vetin që të budë mi bashkan gjithë dikujna. Se si mi të një kush atë e për përverë se shtetit jetë pak maj sigur të rëthana, punoj pak më me seriozitet pak më të madh. Se këto veç janë përhapë dhe përndodhin. Shumë gati çdo ditë ka si raste. A shpresoni se pjesëmarrja masive e qytetarëve do të ndihmojë në zbardhjen e fatit po, të qytetit? Kisha thënë se po. Se nuk është në pyetje vetëm rasti, jam ka raste tjetra, është edhe zonja që jemi bashkangjitur në të rasta, dhe ka 3 muaj sa djalin hut ka raste tjera. Edhe kisha pas një apel që të bashkan gjitën ma tepër, pa marrë parasysh kush ku i përket dhe qka i përket, se kjo nuk bëhet në mënyrë humanitare, se neve s'na intereson asë ndyra partijak, asë në ndyrë tjetër, se nuk jemi të dalë me ndip
as post as mërzu dikonin në drejtje. Dhe më thonë më si përzinë se nëse nuk ka këtë lidhje me punë politike.